Ditët e vjeshtës në Minimax. Trend vjeshtor i inspiruar nga të mëdhenjtë Teuta dhe Blero. Tara i bën edhe më të mëdhenjtë. Minimax. Ne e kemi, duhet ta keni. Kolegji i Shkencave të Aplikuara Teknike, Tempulli, ka filluar regjistrimet për gjeneratën e 13 të studentëve brucosh. Tempulli. ProCredit Bank me versionin më të ri e-banking ju mundëson të paguani tatimet, kontributet pensionale, faturat mujore shpejt e lehtë nga kompjuteri juaj. Të nderuar shikues, është koha tani të njiheni me, me lajmet e fundit, pra të orës 9 nga vendi, rajoni dhe bota. Përshëndetje. Përshëndetje Mirjeta për ty dhe për gjithë shikuesit e Koha Vizionit e fillojmë bashkë edicionin informativ të orës 9. Ambasadorja amerikane në Kosovë ka tërhequr vërejtjen se mbajtja edhe e zgjedhjeve parlamentare pa e kryer reformën zgjedhore do të ishte gabim dhe do të rrezikonte raportet e Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare. Nëse reforma zgjedhore nuk kryhet së paku 6 muaj ose shumë se përpara zgjedhjeve të përgjithshme, atëherë ka mundësi që BE-ja nuk do t'i njohë rezultatet e atyre zgjedhjeve si legjitime dhe ky do të ishte një problem i madh për Kosovën, ka deklaruar Tracey Jacobson në intervistën të cilën mund ta lexoni në numrin e sotëm të gazetës Koha Ditore. Në Bruksel gjatë ditës do të mbahet takimi i radhës i grupit për zgjedhjet me ndërmjetësimin e BE-s dhe OSBE-s. Në takim pritet të bëhet vlerësimi i procesit zgjedhor për javën e fundit, si dhe do të diskutohen të arriturat e palëve në plotësimin e obligimeve zbatuese. Në njoftimin për media thuhet se delegacioni i Kosovës kryesohet nga zëvendës kryeministrja Edita Tahiri, ndërsa pjesë e tij janë edhe Valdete Daka, kryetare e Komisionit Qendror Zgjedhor, si dhe kryesuesi i grupit Qemajl Marmullakaj. Kryeministri turk Erdogan mbrëm zhvilloi një sër takimesh duke përfshirë edhe një me kryeparlamentarin Jakup Krasniqi. Kryeministri turk tha se investimet e vendit të tij në Kosovë do të vazhdojnë edhe më tutje. Këshillojmë investitorët turq që të investojnë në Kosovë në të gjithë lëmenjt. Marrëdhëniet ndërmjet Turqisë dhe Kosovës do të thellohen edhe më tej. Ne e ndjejmë për detyrë që të kemi marrëdhënie sa më të mira me Kosovën, theksoi kryeministri Erdogan. Ndërsa kryeparlamentari Krasniqi vlerësoi lart marrëdhëniet shumë të mira ndërmjet Parlamentit të Madh të Turqisë dhe Kuvendit të Kosovës. Turqia vazhdon të jetë prezent në shumë fusha në Kosovë, si në biznes, arsim, shëndetësi, tha Krasniqi. Lidhja Demokratike e Kosovës nëpërmjet një reagimi ka vlerësuar se kryeministri Hashim Thaçi ka keqpërdorur vizitën e kryeministrit turk Recep Tayyip Erdogan. Kryeministri Thaçi në kundërshtim me ligjet dhe me normat e sjelljes në fushatën zgjedhore, madje në kundërshtim me përcaktimet kushtetuese që lidhen me funksionin e kryeministrit dhe të qeverisë, e përdori vizitën e kryeministrit turk Erdogan për të bërë fushatë në dobi të PDK-s dhe në mënyrë të veçantë në dobi të kandidatit të kësaj partie për kryetar të Prizrenit Ramadan Muja, thuhet në reagimin e LDK-s. Sipas këtij subjekti në fjalimin e tij në Prizren, Thaçi ishte drejtuar Mujës si kryetari i sotëm dhe i ardhshëm i Prizrenit. Me sjelljen e tij, Thaçi sot nuk e ka përfaqësuar institucionin që e drejton, por partinë e tij thuhet ndër të tjera në reagimin e LDK-s. Kalojmë tani në lajmet kryesore nga bota. Policia e Kalifornisë e ka qëlluar për vdekje një 13 vjeçar, i cili ishte duke mbajtur në dorë një armë lodër. Oficerët në qytetin e Santa Rosa thanë se hapën zjarr ndaj të riut, pasi ai kishte refuzuar ta hidhte poshtë pushkën që ata kujtuan se ishte e vërtetë. Dy zëvendës sherifa panë adoleshentin me një armë që dukej si pushkë, thuhej në një deklaratë nga zyra e rajonit të policisë. Ata kishin thirrur për forcime dhe disa herë kishin përsëritur duke i kërkuar djalit të ulte poshtë armën, përpara se ta qëllonin me disa plumba, njoftoi policia. Djali, i cili vdiq në vend, u identifikua më vonë nga familja e tij si Andy Lopez. Babai i tij Rodrigo Lopez tha se arma lodër i përkiste një shoku të tij. Kryeministri pakistanez Nawaz Sharif i bërë thirrje presidentit amerikan Barack Obama që t'i japë fund sulmeve me aeroplan pa pilot në vendin e tij. Në fund të udhëtimit të pritur prej shumë kohësh drejt Amerikës, që kishte për synim qetësimin e tensioneve në rritje mes SHBA-së dhe Pakistanit, Sharif tha se ai kishte theksuar nevojën për t'u dhënë fund sulmeve të tilla, të cilat parashihet të kenë vrarë më shumë se 2500 njerëz në Pakistan që prej vitit 2004. Por një deklaratë prej 2500 fjalësh e lëshuar nga Shtëpia e Bardhë pas takimit kokë më kokë në Uashington, e cila i atribuohet të dy udhëheqësve, nuk i përmendte fare sulmet me aeroplan pa pilot, duke u referuar vetëm nevojës për të respektuar sovranitetin dhe integritetin territorial. Dhe ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion, unë ju falenderoj për vëmendjen, vazhdojmë emisionin e mëngjesit. Faleminderit Elira për gjitha këto informacione, sërish do takohemi më vonë, do vazhdojmë tutje me kuriozitetin e ditës. Rojet në një burg në fshatin Moldav, Prunțul, pohojnë se kanë zënë një mace e cila ishte shfrytëzuar si trafikuese e drogës. Zyrtarët e burgut thanë se macen e kishin zënë gjatë një kontrolli rutinor në objektin e burgut. Njëri prej rojave kishte parë macen me një kollare të dyshimtë në qafë dhe me dy qese të vogla të ngjitura në të. Kur e zunë dhe i hapën qeset, ishte e qartë se macja dërgonte drogë brenda burgut. Derisa kontrollonim objektin në pavionin numër 9 dhe patrullonim në sektorin numër 1, afër kullës së sigurisë e kam parë macen me kollare të dyshimtë që kishte të ngjitura dy qese të vogla në të. Unë e zura menjëherë dhe e dërgova te zyrtarët e burgut. Ia hoqëm kollaren dhe doli se në qese kishte marihuanë. Tani rasti është dokumentuar, tha Oleg Kumanovski. Sidoqoftë, kjo nuk është hera e parë që një mace është e zënë duke kontrabanduar drogë në burg. Sipas mediave, më herët gjatë këtij viti, një mace ishte zënë në Rusi duke futur brenda burgut telefona celular dhe drogë. You have a real gift. I want you to make this place proud. But gambling is forbidden on campus. I owe 60 grand tuition due next week, and that's if I don't eat. Change your tune, or you won't have a school to pay for. Is your plan to gamble for your tuition money? It must be really nice to have your education paid for. I've been three tabling. Statistically, it's the right play. This is the one you wait for. What do you say? What do you think? This is the place. All things are possible. Call me Agent Shavers. The FBI's into the kidnapping business now? You work for me. What are you talking about? Bribing an official. Racketeer. You have no idea what you've gotten yourself into. Just ask yourself, are you doing something wrong? Are we? Why is the FBI all over me? He's jealous. He sees what you have, he sees what you're gonna have, and he's lugging it away for chump change. What I have to do to get out of this, I can't do it alone. You know I'm with you. Those are crocodiles. You know, at the casino, when they give you chips, they say, good luck, sir. They don't tell you that sir means dummy. Good luck means... What are you gonna do? Po vazhdoni të jeni të shoqëruar me emisionin sot në këtë dhe do të vazhdojmë tutje me disa nga lajmet e showbizit. Aktori Jake Gyllenhaal.